Të gjithë na njohin si vendin me popullsinë më tre në Evropë. Para mendojeni nëse edhe në politikë të rinë do të përfaqësoheshin shumë më shumë. Paraftyrojeni Partitë e Kosovës duke rekrutuar shumë të rinë, duke i përfshirë më shumë në debatet e brendshme, e duke u amundsuar atyre që të hartojnë plan programin për rinin. Po sikur ato partitë u afrojnë atyre mundësi për trajnime specifike e praktika asistencë në kuvende, apo t'i nxisin ata që të jenë sa më bashkëpunues në mes vete, përmes aktiviteteve të ndryshme e organizimeve të kampeve të demokracisë, e sikur atyre t'u financoheshin fushatat individuale dhe aktivitetet nga një fond rinor i krijuar nga partitë. Imagjinojeni listat e votimit, ku do të kishte shumë të rinj të shkolluar me potencial të jashtëzakonshëm për qeverisje. Shfrytëzojeni potencialin tonë të vetëm. Jepni rast të rinjve në politikë. Organizata Demokracia për Zhvillim.